Me dy identitete të Naimur Selit në Suedi, jeta e pakuptim të ti dhe tepër e rëmushme e Naimur Selit, teksa ato kanë lëvizur shpesh në përqytezat të ndryshme në Suedi. Me sa duket për Naimur Selin nuk kemi vetëm ne të interesuar, por shihet që në çdo vend kanë qenë shumë persona që e kanë kërkuar dhe kanë shumë të interesuar për Naimur Selin. Lirdona ishte personazhi më i pafajshëm në gjithë këtë meselë, sepse ajo nuk e dinte që përveç se rrethohej nga Naimi që do i bënte këtë gjë, por edhe nga kushëriri i tij, të cili ndante edhe pushimet me familjen e saj. Me sa duket Lirdona ishte famkeqja e cila dukej dhe duhej të sakrifikonte për diçka më të thellë, por se për çfarë është ende në hetim, sepse kjo gjë nuk është zbardhur akoma.